jam Arjan Galdini dhe jam kameramani zyrtar i lëvizjes së jam regjizori zyrtar i lëvizjes së unë dhe Mom Gjindi jemi ata që i bëjmë gjitha. Por kam një sfidë për gjithë ju dhe për gjithë ata që na dëgjojnë për te. A vërtet mendoni se jemi pak? A vërtet mendoni se jemi pak? Idhni sytre dhe qartë dhe shikoni sa të sprasta janë qytetet e Shqipërisë. Ka zbrasti, nuk ka pak njerëz, ka zbrasti. Qyteti i flamurit, qyteti që duhet ishte do më të bukurit e mesneut, është i zbrazët. Ku është rinia? Ku janë qytetarët? Ku i keni? Lozin, tavëll, domino, shtynkon, ku i keni? Ku i keni? Këtë mendoni, nuk jemi pak, por na kanë vrarë zemrat. Nuk jemi pak, por na kanë vrarë shpirtrat. Nuk jemi pak, por na kanë vrarë qytetet. Nuk jemi pak, por na kanë zbrazur gjithçka. Xhepat, mendjet, shpirtrat, gjithçka. Ne jemi plot. Ne jemi shumë. Madje kemi dhe zë, nuk na ngjire zë. Shikoni? S'ka shanse. Ne jemi shumë sepse ne jemi shkëndija që po ndesim një zjarr që pavarësisht asaj që shohim, pavarësisht asaj që kuptojmë, pavarësisht asaj që munden të rrokin mendjet e shqiptarëve të trobitur sot, ai zjarr do të sjellë shpresën. Ai zjarr do të sjellë ndryshimin. Ai zjarr do të bëjë Shqipërinë siç e deshi Skënderbeu, siç e deshi Ismail Qemali, siç e deshi Savo Ledini, siç e deshi gjithë burrat dhe gratë që dojnë të shumë për këtë atë. Ne do ta bëjmë Shqipërinë, sepse ne jemi të parët, jo të paktit, por të parët, këtë mos harroni, të parët që e ndjen thirrjen. Ka shumë nga ata që thonë jeni pak, unë i them jo, keni gatuar fjalën, nuk është pak, është të parët. Nuk është pak, është parët.